Pasi Agron Tufa, ishdrejtuesi i Institutit të Studimeve të Krimeve të Komunizmit, publikoi proces verbali në ndalimit të dy të rinjve në vitin 1990 nga kreu aktual Ispak Arben Kraja, dëshmi të tjera vinë nga familjarët e tyre. Roland Luçi, vëllai i njërit prej të ndaluarve në atë kohë, Arben Luçi, ka publikuar në rrjetet sociale akt akuzën që prokurori Kraja kishte formuluar për ta. Duke qenë të paformuar dhe me karakter të dobët, ata janë bërë prej e propagandës së armiqve të brendshëm dhe të jashtëm, do të shkruante Kraja në akt akuzën ndaj Arben Luçit dhe Benjamin Bizit në vitin 1990, kur periudha diktatoriale ishte në grahmat e fundit. Sipas tekstit të akt akuzës të publikuar nga Roland Luçi, një nga figurat më të njohura të futbollit shkodran, Delce Arben Kraja ka kërkuar dërgimin e dosjes për gjykim për dy të rinjt me akuzën e kalimit të palishëm të kufirit. Të ndikuar nga propaganda që bënte televizioni dhe stacionet e huaja të radios për shtetasit shqiptar që u futën në ambasadat e huaja në fillim të muajit korrik, ata të dy kanë vendosur që më datë 27 korrik 1990 të ishin në Tiranë. Datje të futeshin në një ambasadë të huaj duke realizuar kështu qëllimin e tyre për të dalja shtetit në mënyrë të kundraligjshme. Të premten, ishdrejtuesi Institutit të Studimeve të Krimeve të Komunizmit Agron Tufa publikoi proces verbalin e firmosur nga Kraja, i cili asë kohë hetues në Shkodër ndaloi këta dy persona me akuzën se gjatë qëndrimit të tyre në Tiranë kishin kryer vepra që bie në kundërshtim me moralin komunist. Shkrimtari dhe aktivisti tashmë ndodhet në Zvicër dhe ka kërkuar azil me pretendimin se komunistët që janë edhe sot në qeveri po e kërcënojnë.